Rama shpërthen ndaj Metës. Shqetësohesh për pluralizmin dhe trem popullin duke përmendur 97-ën. Kryeministri Edi Rama i ktheu nga Konispoli përgjigje deklaratës së kreut të shtetit Ilir Meta, i cili disa herë në deklaratat e tij shprehur i shqetësuar për pluralizmin në vend, si pasojë situatës politike. E kam dëgjuar Metën të thotë se është i shqetësuar për pluralizmin. Secili e di vet a hyn apo nuk hyn për të marrë votën. Kan marrë një vendim të gabuar, nuk i kanë bërë mirë Shqipërisë, por do ta paguajnë shtrenjtë. Nuk ka njëri të arsyeshëm që të ketë dhënë votën dhe ti ta hedhësh mandatin si leck, pastaj të dalësh rrugëve dhe të fshihesh mes turmave. Pak nga pak të gjithë shqiptarët e ndershëm dhe ekstremistë demokratë që ushqehen me punë të ndershme, nuk kanë për t'i falur këtë besi, të braktisësh atë që të ka dhënë votën. Kjo është pjesë e një plani ogurzi që tërheq vëmendjen që shkakton ndjenja negative në sytë e miqve, por dhe të atyre që nuk na e duan të mirën. Pse ata morën ato përgjimet e shpifura dhe i ruajtën të mbyllura për këtë periudhë? Nëse do të kishte fajtor, duheshin dënuar më herët, por politika i ka shfrytzuar ato shpifësira për t'ia shpifur shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve Shqipërinë. Pse një opozit dhe një president përpiqen ta trembin popullin shqiptar duke përmendur 97-ën? Ata kërkojnë me çdo kusht një konflikt dhe gëzohen kur dalin ato fotot e shëmtuara në bulevardin ku mblidhen këta të paurë. Saliu, Iliri, Luli dhe Fallxhorja, si mund ta pranojnë rrugën e Ciapit për tek Kasapi? Ndaj bllokojnë negociatat sepse e dinë që atje i pret reforma në drejtësi. Nuk do t'ja di njëri për lakun e Lulit dhe as për filxhanin e Fallxhores. A ja vlen të humbasësh mundësinë për të punuar në shtet për gjithjetën për t'i shërbyer ëndrave të filxhanit?